Fjallën ja japim kryetarit të grupit të AK-s, Besnik Tahiri. Faleminderit kryetar, nderuar koleg deputet shtetar të Republikës Kosovës. Si opozit mendojmë që kjo mundet me qenë një ndër seancat ma të dëmshme të kësaj legislature, për shkak se kjo seancë, siç po shifet, ka mundësi të miratoj tri ligje, të cilat në esencë kanë vetëm një synim: kapjen e shtetit në mënyrë ligjore, kapjen e institucioneve të pavarura, të cilat mbikëqyren nga bordet respektive dhe të cilat do të krijojnë dëme afatgjate. Du t'i thonë vetëm dy çështje të cilat mendoj janë të dashme për ju me i kuptu respektive qytetarët e Kosovës. Në qovë se e kaloni ligjin për administratë qytetnore, mos harroni, nuk ka me pas mo qeveri që ka me mujtë me ndryshu. 1900 pozita jeni të jaujop partive politike dhe koalicioneve që kanë me udhe qeverin. Qeverinës të ju prapë, mirë po kur mos ka me mujtë me ndryshu. 1900 pozita të nivelit mesëm dhe të lartë, po ja jepni vendimit një komisioni që ka me vendos dhe të njëjtë në kohë po e legjitimoni me ligjë ushtrusin e detyres si funksion dy vjeqar. Pra, me një email, bo të ushtrusi detyres një sekretari përgjithshëm, me një email shkarkot. Jeni me ligjë të e bo veç dine, dine që ka jeni të votu të ndërun kolegë. Qështja dytë, te Këshilli Prokuriali Kosovës, pse po kërkoj me hjeqë? Njerë keni kërku me shtu 8 deputet ma shumë, në regull mi shumë. Ta është po doni me këthy në 7 deputet, në 7 antarë, falni, në 7 antarë. Pre këtyre 7 antarëve po doni 3 me qenë jo prokurorë, që kanë funksione publike, drejtori agjensisë kundër korupcion. Qëtësi deputet? Antarë i komuniteteve në komunitetin konsultativ dhe drejtori agjensisë dhe ombudsmersorin. Kush i zgjidhë këta? Deputet, kush jënë deputet, përfasus partive politike, apo hi njërës dhjo prokuror në Këshillin Prokurial si njërës që votohen për mes matematikave. Ju e dini vetë, keni ardhe, keni emru një njërit të person të Këshillit Prokurial të Kosovës, mas dy ore keni thonë njërës që nga politik. Pra mos haroni që ka i një të bo, për bëri domin e dytë të e prej këtë institucion. Dhe e fundit tek mediat. Kem punu shumë në atë komision, me tonë drejten e thëmë që kryetari komisionit, Zoti Ramadani, ka bo një angazhim shumë të madhë. Mirë, po në fund, prap, ky ligj është ka e dëmëtën dhe ka ankesa, jo vetëm nga njësi opozit, nga gjitha instancat ndërkomtore. Kërkesa jam është mos e votoni përshkak se do të amerni etiketen që ja keni bon një dëm afat gjatë Kosovës dhe që pastaj asni koalicion, asni parti, nuk do t'i jeshtë të ligjen se ka interes me i majtë të institucione. Faleminderit.